Se të filloj dhe të flasë në lidhje me Këshillin e Evropës në këtë ditë të kopshme për familjen e Gjuljetës si dhe po ashtu edhe për familjen e Ronës do të dëshiroja që të shprej ngushëllimet e mia të sinqerta familjarëve, fëmijëve dhe familjes së tyre të gjerë për këtë rast makabër dhe jo vetëm familjeve të këtyre dy vajzave, por të gjitha atyre viktimave të femicidit në Kosovë, që tani më nuk është diçka raste sporadike, por është shëndruar në një dukuri. Kosova ka nevoj për diçka të antarsohet në Këshillin e Evropës, është pikrisht çështja e konventës së Stambolit, të cilën kuvendi i Kosovës e ka aprovuar dhe ka votuar unanimisht që të inkorporohet në kushtetutën e Kosovës, dhe është pikrisht konventa e Stambolit që vjen nga Këshilli i Evropës, një konvent e cila e mbron dhe do ta adresoj çështjen e dhunës në familje dhe më tepër se për çdo gjë tjetër Kosova ka nevojë në këtë moment që ta vënë në funksion të gjithë mekanizmat që dalin nga kjo konvent e cila do t'i jepte fund përfundimisht çështjes së femicidit në Kosovë dhe do ta adresonte dhunën në familje. Dhe jo vetëm, do me thënë edhe gjithë mekanizma tjetër që dalin nga Këshilli i Evropës, nga konventat janë më tepër, se sa të rëndësishme për Kosovën dhe që i ka të inkorporuara në kushtetutën e vetësi edhe konventa për të drejtat e njeriut. Për të kthyer tani tek çështja e amandamenteve dhe adresimit të sotëm kërkesave të delegacionit sërb, në të vërtetë delegacioni sërb nuk e ka bërë kërkesën vetëm për çështjen e asociacionit, por ka bërë një mori amandamentesh duke propozuar madje edhe që çështja e antarësimit të Kosovës të spostohet dhe të presë dhe të marrë një aprovim edhe nga Këshilli i Sigurimit në OKB dhe mekanizmi i cili do ta vërtetonte në të vërtet statusin e Kosovës nëse është shtet apo jo. Do me thënë janë një mori amandamentesh, gjërat e tila tani më janë refuzuar, janë kthyer dhe janë shpallë si të pavlefshme dhe Asambleja Parlamentare normalisht që nuk do të bisedon bito pasi që komitetet e caktuara i kanë shpallë si të pavlefshme. Nëse një gjë e tillë mbetet për të diskutuar dhe apo nëse një gjë e tillë do të jetë kërkesë nga shtetet anëtare, mbetet të shihet në takimin kur ministrat e jashtëm do të takohen në maj, për tani, do me thënë janë amandamente apo propozimet të cilat janë të pavlefshme. Është edhe një gjë dua ta them, që nuk pret njeriu diçka të mirë nga Serbia, sigurisht që ata do të mundohen me gjithë mekanizmat e vet që i kanë, si në përmjet të deputetve të vet që i kanë prezent përfaqësues në Asambli, apo në përmjet të shteteve të tjera të cilat i mobilizojnë dhe lobojnë intenzivisht për ta blokuar Kosovën, kjo nuk është diçka e papritshme, në vazhdimësi Serbia ka bërë gjëra të tilla, por Kosova nuk ka mri sot këtu ku është, për faktin që Serbia e ka përkra, apo se ka prit do një përkraje nga Serbia, apo për faktin se ka synuar të avansoj procesin e shtetë ndërtimit të vetë. Do me thënë, kjo është që